Ti të knaqesh. Direkt në furrë, ato mishin e kam bo. Po, ishte shtresa e vajit aty plot, shife si është poshtë. Blerina, rregullo mikrofonin. Është e skuqur, besom. O shpirt, pizzat nuk i mbon në atë, direkt në furrë i ka shti. E di, po ishte shtresa e vajit poshtë në atë, ishte një gisht, edhe kur doli ajo ishte duke u fërguar, se ashtu piqet shpejt, me vaj. Shumë krokante si ushqim. Megjithatë ti e përballon ndoshta me not, me ecje. Mu vetëm ideja më frenon. Po nga qoftet e tuja hëngra dje një. Edhe më duket dhe sot për mëngjes një copë. Je në kamera, mund të kthehesh edhe të bësh një lavdrim për pizzan. Ola, e ka qa, të më thonë. Ndër pizzat më të mira në botë që kom hungër. E ka shpirt. Shumë mirë e the, për ta thonë e the shumë mirë. Po për ta ndjerë nuk e di a e ndjen, po për ta thonë e the shkëlqyeshëm. Po thu të ndjeva, a? Jo, e ndjeve, e ndjeve. Se po thu të ndjeva. Po se ti gatuan vetë, e di çfarë është gatimi. Për që gatuaj vetë, I like it. I hope so. Megjithëse se kam provu, I hope so. E ka një dorë shumë të mirë ku të bën buk. Ola. E di. E di. Po, për ato dite, një buk. Kena bo ca me mish, aty që shë bëjone. E pash. Oh, si. Provova të provoj, po. Ishte brumi i bardhë. Ka dhe birë vatan. Qërë me syje sa për ty, Ramer, Ola. është për mua. Lavdova. Ka mirë. Ndër pizzat më të mira që kom marrë. O, të dua, të dua, të dua, të dua, ti e din mirë. Ama ta puqi dorën? Mua. Ah, jo bëfsh mirë. Në ma të puqi krejt, unë është më bunë, me dorë s'knaqna. Sa i lumtur që është? Ola! Blerina, do picë? Ha, po. Jo, se erdha, e, sa të marrë këthe. Shumë. Oj, Ola! Nëse me të ruma dhe i copë vogël. A, te kishëm pas do sot zi. Lemër që pasokit zi, shijo, se e pas ka qa. Filmi ja prish me sok zi. Atë natë ka soki zi. Me hamburger. Edhe me këto. Unë nga mishi që po që ti tje, me dy fruta egzotike, o Se zot. i bon edhe këta, po nuk i bon mirë, nuk mujta me Jo, hangër. ajo ishte një mrekulli. E kisha mish të vogël pak. Si cili kënaqet me gjërat e veta. Të dua më. Edhe unë nuk kënaqa me ato që kisha. Do në gjë. Ja, e. E kom do ujë. Do ujë. Kam. E të mërshme. E, po kjo pse çe? Ç'ke? Po ç'ke o burr? Po tani unë nuk punoj për të Fredon, akoma. Tani, ku ikën? Aty ku isha? Ku isha? Te zjarri. Po pse e te zjarri? Sepse po tentoja të nxihesha pa kompromentuar shëndetin tim mendor. Pa nuk të bie dielli në kokë? Është aq i omël sa nuk bie në kokë. Po pse nuk të bie në kokë ty? Sepse fortësia e diellit në këtë orë nuk është mjaftueshëm e fortë për të më dëmtuar fizikisht. Po pse nuk është i fortë tani në drek? Se mendoj që me kalimin e kohës, domethënë është ndryshe rrezet e diellit dhe ato rraje UV, nga ora 12 deri tani që besoj që është ora nga 4. Po pse ka rreze UV tani? Besoj se është e bërë nga ato. Shtresat e atmosferës, stratosferës, rroklat, si te kalojnë. Pastaj nuk janë fizike, kimike, gjona, astrologe, astronave. Se ka kaq shumë shtresa UV, UB, UVA, UA? Nuk di të them, po mendoj për të prodhuar mjaftueshëm kremra për t'i ndaluar. Po pse prodhon kremra për? Po të po të pregatis kur të kesh fëmijë. Që kapin gjithmonë fjalën e fundit. Po ty të vish, mbasi ta kem bo dhe mbasi të jenë më shumë se 5 Jo, vjeç, besoj. mbasi, mbasi filloj me gjithë këto, dhe në fund fare këtë janë roto, edhe i thu, mami tash ish koha për gjumë. Tani nuk flasim më se vjen Sepse gogoli. Është keq me fol për kështu gjonash natën. Po mendoj që tani është orari i duhur për të hyrë brenda. Marrim dhe të rrokla që kam këtu edhe largohemi. Na pas kemi dalë kështu për rreze dielli. Për rreze pasditje. Po nuk jemi sigurta. Kështu, e? Pse, për qa... Nëse duam të rrim brenda, apo duam të Jashtë. rrim jashtë. Thank you. E kujt është kjo bluzja? Besoj, besoj e Visit. Viso! E më duk si Visi. Po fle Visi. Me siguri. Aty, aty. Qa lexoj? Anat! Anat. Anat. Anada, ku është? Anada ku është? Pas ka ardhur Ka harru Anada. bluzën. Dëgjoj, unë pash një fantazëm aty te sipër makinës që... Po, Ishe motra e. nuk e di. E kujt është. Po më duket Visi erdhi me bluzën. Ha, Atë lutam. po. Ta lajnë aty edhe ta përdori kush të doj. Dhe ti nuk e fituar. Diskutueshme. Unë? Jo. E kush e tha? Nuk, nuk, unë e them. Po ti, nuk mund ta thosh. Bëre, bëre një spektakël të bukur, Po. por të parë. Të Më parë. parë, po. Po, ashtu sikur se edhe ti. Ja, mos më ka pa në njoni Jo, të, as mos më kanë pa, të bo dashni me Toyotën. Bëre, po nëse kuptojnë që po bëje dashni, ne mendojnë që thjesht po... Po unë s'dua ta kuptosh ti, po publiku. A, e, po tash që e the do e kuptojnë, se më përpara se kuptuan. Publiku ka, publiku ka parë, publiku... Pranoi fantazinë. Publiku po pret të, të dali jari si i vogël për mozën. Dhe kush e shfrytëzoi dhe me cilën dhe me Kurse çdo ju gjë. luftuat Ju me disa maksimum. armë konvencionale Po që ju ishin pse se luftua dhe ju? shumë të bukura, e, Shumë i kemi, nuk, nuk, ç'të bëjmë? atë që keni e keni. Nuk e por- pranon dot por humbjen që për unë çamet, prisja- ë? E ka shumë problem. Unë prisja një zhvillim nga ana juaj pak Zhvillimi më... Nuk e ishte kishe mendjen ti, fantastik. se ne e zhvilluam, po se kishe mendjen, ne ishe shumë i Po, përqendruar. Ju, ju dedikova Që të fitoje, Në edhe pse ngjizjen do me humbësh. Toyotën. Që të fitoje edhe pse do humbësh. Pash, pash disa lëvizje, pash disa... Ah, i pe. Pa, pash disa spërkatje, këto gjëra, kështu, po. Po aq më çfarë do më bë? Po, atë të anatës do ta çosh te Që do me po, lavanderia? po, pse kaq kaq e Me këtë pa- çmim, vllai, po, kaq e- kaq e pakët që ka fantazia juaj. Pra, Për Jo, aq, brenda normave, jo. Po brenda, brenda, po tani brenda, po brenda normave, ja, imagjinata mund punoj në mënyrë teatrale. Po, ta kishe bërë për, vetë. për gjëra të tjera. Po i bëra unë. Qa bëre ti më? Bëra unë. Ti thjesht bëre një lë, I bëre. kur ngjita aty sipër, Jo, kaq jo, jo, bë. jo, po s'ke pa çka kam bë me, me marmitën. Ah, Jo, me marmitën, me- vallaj Ti me s'ke pa marmitën qa se kam bona me parë se qa ke marmitën. bërë. E, pra? Jo, jo, me Tani- marmitën se kam parë se qa ke bërë. Tani, pse, pse visi, visi që u bë si Sony aty dhe e Po, ngritëm. Nëse kupton fare. Po, sa ai aty tjetër si Ai- veshi ai si veshi. duhet. Ai ishte per. Po pse unë që u bëra si çun? Edhe i hodha kefir Soni dhe e piva vetë te Soni? Ë, me Ai- mustaqe? Kefir, kefir ishte ai që piu Sara, Sony. Kefir e piva unë dhe Soni. Si u bëra si unë? Sara është bërë si Ti ti nuk tek pash Larja kusur. Makina. Me mustaqe, me... O, o, pse Sonin e isha pash. unë, ë? Mirë. Madje, madje i piva Sonit ë, tek ë, gjoksi i saj dhe kefirin. Kështu që Jo, mi jo, deri këtu pas. e Po, mirë, e mirë. që nuk e pash. E ke të Jo, humbur. ë? E ke të humbur. Mirë, në qoftë se do ta humb, atëherë do të thotë që po e humb prej kësaj skene këtu që nuk pash. Jo vetëm, ta dini ju. Po tjetër, Çka ka ndodhur tjetër? Ë? Ai ishte? Oh, po jo. Si, si, si. Po, ma- ma- ti, ti që lexove Çfarë letrën. bëra? Me tergji kristalit. Ça i bëra unë? Në lartësitë e xhamave. Jo, më jo. Okej, ajo ishte too much. Modha vetë, Po. se s'po e Ti që lexove letrën, është në bazë të like-eve, kush më shumë like apo view? Views dhe like. E po, dëgjo, një video mund të marri jo, view shumë, po like më pak. Po mbase merr Jona views dhe like më shumë. Varet nga algoritmi. Mi pra, kush fiton, dua të di. Ai që merr Shikueshmëria, pra. Shikueshmëria apo like-et, Shikueshmëria. apo like-et. Shikueshmëria. Shikueshmëria. Numri i shikueshmërisë. Jo like-et. Jo, pra. Jo like-et. Nuk e lexova, Njerëz, e lexoj Malbora. Shikoni, shikoni, shikoni. Se si, se si Sara i Gjashtë pike çizme lakuriq që dashuruan një Toyota. Shikojeni. Shikoni se si Po, po abdominalet e shumë pikturuara. goca dhe një çun ja dolën që të lanin Toyotën, të lanin dhe veten. e Ja, ça ti çunin e bëj unë Romirit që më mori punë? Ça ti bëj Romirit që Po, më po mori? mos ta bësh ti punën, do të ta marrë tjetri. Ke Po, gjithë mirë, ditën, mund ta bëj Unë e bëj dhe gjithë mbas dite ditën. kur pi dielli. Po jo se mbas dite ulen njerëzit aty, ti Po duhet ta s'ku kesh ka njerëzit- gati. njerëzit Është si në kalojnë. lokal, ti e rregullon, pastaj vjen njerëzit Po. dhe thonë, a sa Po. bukur është këtu. U mora me ponin, u mora me gomarin, A, u mora, ma, në burr, u me ngrejta ponin e ca letra e ca shishe e Same, ca same gjëra. Rita. Po, jo, e bërë. Pa, këto tapetat si ke lar akoma. Të thash që ti pastrosh. Do t'i bëj mbas dite, Po jo thash sa mbas të bie dite. dielli. Po jo, pra se Se ku të s'thahen piqem mbas unë dite. tani? Ku të Nuk piqem? thahen. Kisha një muhabet serioz me Rominin, Po ta për kishe sa bërë përket mbas dite, punës tënde. Ta kishe bërë mbas dite. E nxorëm një konkluzion për sa i përket Ta kishe bërë mbas dite. gjithë menaxhimit tënd të fermës. E kisha një Faleminderit diskutim që keni shumë biseduar serioz. për mua, Ti duhet por të jesh- ta Ka kishe nevojë bërë ta- mbas dite. Ti duhet Ka të nevojë jesh ta e lumtur tregosh se që do ta ty- shohin në klip kur të jetë Në prime. prime. Dy njerëz këtu merren me operativin tënd, me Tani, mua nuk më intereson kjo, më intereson që ju të Ty punoni. të intereson më shumë që unë të laj atë gjë. Po. Po, do ta laj patjetër. E, pra. Sa të bie dielli dhe dua ta laj me fantazi. Po, jo, se do t'i pra. shtrihem kështu atij tapetit Shtriu si tënd, dush, kështu. kujdes, o kujdes se prishe punën e tjetrit, po shtriu si duash ti, po pastroje. Vapë bëri dheu, është vapë. Mirë, shko ndroja, hik. Po, dhe m'ja Ndroj ndroj vetëm ujin. Po, Ndroj dhe vetëm veç ujin. ponit edhe Gocat që ponit edhe- mbaruan punë, jeni për një akullore? Hajde. Ik, ndroj ujin, ponit dhe gomarit, pastaj unë ja ndroj mas dite. Kur t'i hani këto, hiqeni këtë. Mos e nxirrni më. Po, hiqen. E, jo, i ke edhe nga ana. Jo, bukauri. Po, kur unë flas, nuk po e them nga vetja ime, se... O, Sara, nuk se ti është monologun që... Jo, kur përmend emrin tim, unë nuk të lë dot në monologun Nuk, jo, nuk thash Sara unë. Ah, thash se the Sara, Jo, Sara. jo, jo, jo. Okej, ndjes. Fare, më linë në monologjet e mia. Vazhdo ti. Një sekundë se po e bëm, po e bëm, e bëm legjend. Ik pak i Mbase është më i lehtë se ç'duket. Po. Largohu pak, ta çoj deri në fund të idiotësinë që po bëj. Ama dhe mua. Ta thash. Më le, më le të krijoj dhe unë content. Ja vëmë të si për bashku, apo jo, me këtë. Jo, a bëgë në. Okej. Okej, Po e bëj dy të fundit edhe e mbylla se në që ka që pi. qeshë. Etë thuhet, Ju të mos lini asnjë ushqim pa mbulesë sepse do të miza. se vërtet, Këto taratore këto, se vërtet. në gjitha me miza. Aman mbylleni atë frigorifer se vjen një lloj. Tash e di për çka kam nevojë për një samontana. Po, gjithë. Por do ta marr aty ke frigoriferi i madh.